Mirë se ju gjej të gjithë dhe jemi drejt për së drejti në ekranin e televizionit Kombëtar Klan. Sot është ditë e premte, një ditë goxha e nxehtë, me thënë të drejtën, por gjithsesi kemi fundjavën përpara për të shplodhur dhe për të relaksuar dhe me siguri shumë prej jush do të zgjedhin të shkojnë pranë detit. Gjithsesi, ne sot në programin e kësaj dite të fundit të javës do të kemi sërish të ftuar që vijnë a flasin për muzikën, për hitet e tyre të reja muzikore, sepse në fakt duket është periudha më intensive dhe më produktive për shumë këngëtarë të muzikës shqiptare. Ata janë një çift tashmë, kanë krijuar një familje të bukur së bashku dhe plot duete me njëri tjetrin. Do të vinë për të promovuar klipin e tyre më të fundit, të titulluar Hajde Shqipe. Do të shohim se cilët janë ata, kështu që pa humbur kohë, presim në studion tonë për ta rrëfyer të gjitha paskuintat e realizimit të kësaj këngë të tyre të fundit, Silva Gumbardi dhe Dafi. Presim. Mirë se erdhët. Dafi, mirë se erdhëm. Si u gjeta? Atëherë ndryshimet nga era e fundit që u kanë parë. Silva, ti je në formë perfekte, pas ke marrë gjithë të ngjyrë, Po, duke shoqëruar, këtej sipër jam e nxirr. Këtej jam e bardhë. Se qa më zë dielli duke shoqëruar Dalvin. Nuk është se ke për plazh. Ja, pa Dafin s'bëj plazh. Pa Dafin, jo. Dhe Dafi është i zënë. Ti ke rritur mjekrën e ke zgjatur më duket. Më për stil tani me që ka dalë moda. Po, unë gjithmonë faktikisht nga më të madhe, thjesht këtë radhë kom rrit pak më shumë. E pra, këtë vurare, se di që ti ka qenë në stilin tënë, Dalvin si e keni? Mirë. Sa u bë? 3 vjeç. 3 vjeç, ka pak që i ka mbushur, u bëfte dhe 100. Faleminderit. Fjali juaj i bukur. Unë ju falenderoj që jeni këtu. Është gjithmonë rasti që kem të dyve në studio, një çift kaq i bukur edhe që kanë një harmoni që ti e ndjen. Sapo i takon, bekuar me një djalë të mrekullueshëm, nuk e di se sa e keni në plan për të bërë një të dytë, po duat na e tregoni këtu në studio. Uleni që t'jeni sigurt. Kur do bëjmë do pyetjet e vështira. Hajde Shqipe, ndërkohë është krijimi juaj më i fundit, apo jo? Është krijimi jon më i fundit. Është një këngë që në përgjithësi në verë, në fakt në përgjithësi duket sikur krijojnë ato hitet verore që i afrojnë ujit, detit, plazhit, kurse Hajde Shqipe duket sikur është më shumë këngë dimri. Si mendoni? Faktikisht të njëjtën gjë mendonte edhe Dafi në fillim, por unë gjithmonë kam shkuar kundra rrymës. Dhe në kohë që të gjithë do shikojmë nëpër televizore këngë me pishina, me plazhe kështu, unë tash të bëja një këngë për gjithë shqiptarët që na përket ne të gjithëve. Tani vera po vjen dhe është e mbushur dhe me muzikë, dhe ne i ftojmë në muzikë të gjithë shqipet. Dhe aq më tepër kam përshtypjen që kjo është nga ato këngë që nuk kanë stil, nuk kanë moshë, ne ta dëgjojmë, është nga ato këngët që i këndojmë kurdoherë apo jo? Kjo është më shumë ideja, se nuk është, domethënë, unë kam kohë që jemi në treg, por kam kuptuar që një këngë e bukur nuk ka lidhje verë, dimër. Një këngë e bukur, si tjetë e bukur do pëlqet kur do që të dali. Është vërtet. Silva do të komplimentoj për flokët se po më pëlqejnë shumë, nuk e di se sa orë duhet ketë ndonjë parukire jote që ti ka. Nuk ka 5 minuta që bëra një sherr këtu në Klan me Dafin. Se Dafi nuk i pëlqen fare flokët e mia sot. Jo, i ke shumë bukur. Sapo më pa, imagjino, sapo më pa, unë po besha gati këtu te ty, me nishe me shpirt. Edhe sapo më pa, tha, që ke këto flokët dhe mërda. I thash të lutem, i thash të i kam bërë me shumë dashuri, Lela mi ka bërë. Unë kam një problem, unë kam vështirë të gënjej. Po mirë, okej, mund t'jetë shija jote, por... Nuk mund shtire, më kupton, nuk më pëlqen. Dakor, ty, por unë ndërkohë, nga na ime mua më pëlqen shumë edhe prandaj do ta theksoj, ai ke shumë bukur. Unë gërshetat më pëlqejnë, në përgjithësi më kanë pëlqyer. Edhe të shkojnë shumë. Se kur nuk, do më thënë, në momentin që po vinim nuk është se ishim bashkë, se unë kisha pak punë edhe Silva kishte qenë... Jo, kishte te berberi, unë isha te parukierja. E bukur kjo. Po, unë nuk u mërzita se Dafi s'mi pëlqeu gërshetat. Unë u mërzita se ma tha një vrejtje në momentin jo të dur. Do me thënë, çfarë do nxirte po të ma thoshte përpara emisionit? Vetëm mund të mërzitesha. Je dakord me mua, Rutina? Unë nuk e di si ka ndodhur në fakt historia, e vërtet. Por ku më bekshmo me këto gërsheta? Kur erdha këtu, se u takuam këtu dhe Klanin. Zemër, se më kanë bërë vrejtje që i kam qëndruar shumë larg burit. Herën e parë. Ama, unë të komplimentoj dhe njerë, sepse flokët e tu sot të reqim vëmendjen, dhe unë besoj që sot në trend janë pikër gjërat e veçanta, gjërat që s'janë zakonshme. Unë kisha kokën pa lyer më Rutina, se duke shoqëruar me Gjiri Lalsit, vi nga Gjiri Lalsit, ku kam Dalvin tim. E ke lënë atje, e ke çuar në plazh. E kisha vendosur që do t'i bëj disa ditë plazh djalit, se është shumë e rëndësishme për dimrin, dhe nuk kisha mundësi të lyeja as kokën time. Je bukur me flokë të lyera me të pa lyer.
gjëra, mos e vrit mendjen. Je ëmbël, rezaton pozitivitet, kështu që je okay. E ke çuar Dalvin në plazh the, ë? Mirë? Po i bën mirë? Mendoj që është i domosdoshëm, të gjithë e dinë, është një sakrificë që duhet ta bëj, sepse unë nuk e kam shumë qef rërën e këto, por që I pëlqen deti, pëlqen deti ai aty? mbaron, do me thënë ai është një vlonjat i papar për detin. Ai vdes për detin. Jo, Dibran është në ca gjëra tjera, po vlonjat për detin është, nuk e di, ai mbaron për detin. Kombinimi bukur jeni dhe ju të dy. Kombinimi bukur jeni. Dora. Mirë, kthehemi te kënga sepse do të rikthehemi sërish te këto momente, do na flisi pak më tepër edhe për Dalvin, për ju të dy. Por flasim për Hajde Shqipe, që është një këngë të cilën sapo keni lançuar, nuk e di si ka ecur, sepse ka vetëm pak kohë. Po, ka vetëm pak ditë dhe i ka kaluar, është po shkon 1 milion klikime. Super. Po, është super. Tani, të them të drejtën, në këtë kohë kur ka dhe këngë që bëjnë 2 milion në ditë, që është absurd dhe në 3 milion shqiptar jemi, gjithsesi nuk dua të merrem me pjesën e klikimeve, sepse unë klikimet i kam. Mua më intereson audienca, më intereson të bëj një këngë që njerëzit ta pëlqejnë. Kjo është më e rëndësishme për mua dhe kjo duhet të jetë më e rëndësishme për një artist sot, ku ka dalë edhe blerja e klikimeve dhe nuk është çudi që të dalë dikush sot, të me thëmë pa lidhje me muzikën, të blej ca klikime dhe thonë, wow, sa shumë views e ka. Po a i këndohet kënga, kjo është, të këndohet kënga. Kështu që le të mos merremi me ta, po të shohim, flasim për Hajde Shqipe, është një këngë e cila është pëlqyer deri tani, është ndjekur, është klikuar në YouTube dhe ne do të kemi mundësinë ta shohim në këto momente në ekranin e televizorit për herë të parë sigurisht në këtë transmetim dhe më pas ju do të na thoni se si është realizuar, ku të gjitha autorët pastaj për më tepër që kanë pasur idenë ndoshta dhe e kanë realizuar deri në fund këtë prodhim. Ndjekim Hajde Shqipe dhe kthehemi në studio. O hajde Shqipe, luj luj Shqipe, tu ne venin e mos unal. O hajde Shqipe, luj luj Shqipe, di që venin na heng shqiptar. O hajde Shqipe, luj luj Shqipe, tu ne venin e mos unal. O hajde Shqipe, luj luj Shqipe, tu ne venin na heng shqiptar. Ani Shqipe, ani Shqipe, legët me valigjë se kena me të venin si ku robat në vatriqe. Sillë, në këta heng me Shqipe. Mermë, një Napoleon. Mermë, një gek edhe kost. Me tregu që jena një, se si na më nëvës. Hajde shkojmë me jarë na. Hajde shkojmë me la hudë dhe kabar. O hajde Shqipe, luj luj Shqipe, tu ne venin e mos unal. O hajde Shqipe, luj luj Shqipe, di që venin na heng shqiptar. O hajde Shqipe, luj luj Shqipe, tu ne venin e mos unal. O hajde Shqipe, luj
kënga, prekur në tela, të gjithë atyre që e duan në vëndi, po në fjallën shqipe, edhe pse duke sikur I këndoj një këngë një vajzë të bukur, apo jo, një vajzë të bukur shqiptare. Po, unë them që Shqipëria është një Shqipe e bukur, një vajzë e bukur, kështu dua ta konsideroj të paktën vendin tim, më duket shumë I bukur. Dhe këto këngë me këtë lloj tematike duhen patjetër në repertor. Si mendon, një këngëtar duhet ta ketë një këngë të tillë? Është e parë shumë këndoj një këngë kështu. Po meqense në koncerte përdorea shumë hajde Shqipe, hajde për të karikuar njerëzit, edhe kështu që mendoj që është fjala e dur për një këngë të tillë. E kujt ka qenë ideja për të realizuar një këngë të tillë? Ideja ishte e Silvës faktikisht si këngë. Hajde, ishte një këngë ishte me u bë aheng shqiptar, aheng, e kupton? Edhe po ta shohësh është bë hajde Shqipe, lulu Shqipe, si vime muzikore, si e kishin atë Two Step, janë shokët tonë që bashkëpunojmë në kanë studion dhe Gravity Music. Ata e kishin si ide, si muzik, pastaj u bashku me atë idenë aheng shqiptar me Silvën edhe erdhi. U bë teksti, u realizua gjithë. U realizua ky prodhim. Kjo ishte po. Xhirimet pastaj ku ne kemi disa plane edhe nga backstage-i I realizimit të këtij videoklipi, nuk e di ku keni qenë sepse ne faktikisht ka ca vende të tjera sa duken shumë shqiptare. Ishim në një koncert në Australi dhe një tur koncertesh në Australi, disa koncerte në Sydney, Shepperton, edhe Melbourne. Dhe aty kemi miqtë të tanë që na mundësun që të bëjmë xhirime dhe klipit aty gjitha. Kjo vila është në Australi dhe domethënë ajo që është më e bukura është e një shqiptari nga Prespa dhe mua më bëhet shumë qefi që shqiptarët kanë arritur shumë gjëra edhe në vend të huaj, sepse është më e vështirë andej, të punojnë fort dhe kanë krijuar këto mrekullira, I kanë arritur, domethënë. Duket vil gjigande madhe apo jo? Domethënë përgjithsisht gjitha vilat, shumica ashtu janë, ama kjo është shumë më e madhe, po përgjithsisht në shtëpiat atje kështu janë. Jo si kjo, ama ja ky është Roni që na ndihmoi me xhirimet e klipit. Që e falenderojmë shumë. Ndërsa këtu janë xhirimet, janë xhirimet në Shqipëri. Domethënë unë kam xhiruar në Shqipëri. Dafi ka xhiruar në Australi. Që I thrasim shqipet nga gjitha anët e botës. Domethënë është ideja australiane që është më larg. Po kjo këngë duket sikur është patriotike me fjalën shqipe, por në fakt flet për ahengur shqiptar, për muzikën shqiptare, për merma një naplon, një gege dhe tosk, për folklorin ton që është shumë I pasur, për muzikën ton. Ka shumë shqiptarë në Australi, Silva ke vajtur vazhdimisht atje. Mban mend kemi bërë një program para disa vite. Kjo është hera e dytë nga ajo herë që ke qenë atëherë? Hera e dytë. Sepse atëherë ke qenë një muaj mbaj mend. Nuk shkoja. Pikërisht, pra para 6 vjetësh kemi bërë një super program atëherë kur je kthyer nga Australia. Po. O moj Rudina Magjist. Po. Madje të gjitha atje e kujtonin atë emision. E kujtonin atë program. A ti përshëndesin të gjithë shqiptarët në Australi? Sigur janë duke na ndjekur, përshëndetje të gjithë. Të ndjekim shumë. Ndjekim shumë programin atje. Shumë. Të gjithë. Bëhet shumë qefi që ma thua këtë. Shumë e ndjekur gjitha ndej. Falenderoj shumë me dashur. Unë e shoh sa herë që vjen emisionin tënd, fillojnë followersat, nuk ka unë lodhem duke I pranuar. Më bëhet qefi. Më tregoni diçka më tepër për Australinë me që e lam këtu. Si kaluat atje? Sa zgjati udhtimi? Kësa radhe zgjati shumë pak, vetëm 7 ditë dhe 3 koncerte. Imagjino, duhet të udhtoni me avion nga Sydney në Melbourne edhe pastaj në Shepperton. Ishin ditë shumë të ngjeshura dhe nuk patëm mundësi që të shijonim asgjë. Nuk është se ishte koha shumë e limituar se kishim shumë punë dhe këtej duhet u kthenim në Shqipëri se s'bën. Në datën 7 kishim koncert atje, në datën 10 kishim një datë këtej. Domethënë ishte e limituar puna, që s'mundëm dot me net më shumë. Ndërkohë Dalvin nuk e kishit besoj me vete. Rrugë e largët, gati 22 orë rrihet vetëm fluturim në ajër. Pikërisht. Është shumë. Kështu që e kam mbajtur si gjithmonë, gjyshet. Te vëndi. Gjyshet të na harojnë, gjyshet I kemi sa malet, gjyshet që I kemi se... Në Australi keni shpërndar në fakt foto edhe në Instagram nga kjo përvojë në Australi. Më duk, leti sjellim në këtë moment, e kemi ato foto që keni qenë me... Po, këtu jam në Sydney. Po? Një natë para koncertit në Sydney. Po këtu jeni me Sinanin dhe me Andrën. Të treja koncertet I kishim me Sinanin, mikun ton. Do me thënë, keni takuar për koncertin atje, nuk ka ndodhur asnjë pra. Ata ishin pushime në Singapur, bën një 4-5 ditë, u ngrohën mirë. Pastaj u takuam direkt në Sydney, zbritëm atje. Kishim koncertet bashkë, do me thënë, me Sinanin të tre.
Ishte tori koncerteve bashkë. Edhe i keni dhe këtë Knajsëm. foto kujtim aty. Po, dolem, Qiftet atë bashkë, ditë dy dolem, qifte shumë të bukur bashkë. po, dolem atë ditë gjiron me këshum, Me ishin ato vark. me vark në për Ani. Sydney. Bukur. Ishte Na shëtitën normal. miqtan atje, edhe bëm edhe foto, ishim që ishim. Kujtimi bukur. Mirë, keni pasur edhe një udhim tjetër, nuk e di, në Tajland? Po ajo ishte tranziti, këthimin, apo vajtjen e kishim nga Në Tajlanda. vajtjen. Jo, kur shkuam, për shembull, Nga kishim Singapore, tranzitin, po, jo se... kishim tranzitin që duhet të qëndronim atje. Ndaluat Ja, aty? Po, po. ndaluam aty, në Tajland. Do më të nga qenë një flesh, le temi, nuk është se patët mundësi të qëndrorit Jo, më gjatë. nuk kishim mundësi, ishte vetëm për pak. Dhe unë bëra një foto se më përqeu, ajo karakteristike. Zakonisht nuk para bëj kështu shumë foto, por ajo më duk interesante dhe i thash. Cili ka qenë vendi më i bukur ku keni udhëtuar së bashku? Unë them drejtën, kemi qenë shumë vend, në përbot kemi qenë kudo dhe mu më pëlqen shumë të udhtoj, që më ka ngel fiksim dhe sot më mend kemi në Riva del Garda në Itali është një qytet që nuk e harroj, është nuk e di sepse më pëlqen ka shumë. Ka shumë vende të bukura, më Riva del Garda ka një, se di, Ajri, është shumë i veçantë. pastër atje, klima Është shumë e një- mirë, edhe në verit Italisë ishte bukur. Edhe mua më pëlqeu. Edhe Dafi e diskutonte, nëse ne do të largohemi nga Shqipëria, gjë që s'ndodh, ky do ishte vendi që do kisha dëshirë të jetoja. Po, domethënë, kudo që kam qenë, okej, Australia është shumë mirë, Kanadaja, kudo, gjithë këto vendet janë shumë mirë. Amo, kur vjen puna për atë riva, kam gjetur një qetësi, nuk e di pse, ndoshta atë 3 ditë që ndajra aty Interesante. Ke shkuar në një Jo, Riva del Garda, jo. po të shkosh, ta këshilloj, është, nuk e di. Është Po, vend shumë tani që po e dëgjojmë për jush, jo vetëm më kush e di sa e sa të tjerë do shkojnë atë Po vend. të gjithë shqiptarë që janë në kështu. Itali, domethënë që po na shohin tani, të gjithë direkt këto thonë, "Oh, po, ajo është." Bukur. Po. E merrni me vete djalin në udhëtime? Jo, nuk e marrim me vete. Jo. Se keni tentuar asnjëherë? Vetëm një herë e kemi marrë në Turqi kur ishim në koncert në Ishte, Stamboll. ishte për 2 muaj. Ishte 2 muaj. Vogël fare. E pash një torturë e vërtet, të mbaj radhën atje, qofte check-ini, qofte... Plus djalin. doktoresha na ka thënë që aeroporti është vendi më i ndotur në botë, se janë mblidhen shumë njerëz, viruset janë, edhe nuk doja që djali të sakrifikonte kështu. Mbajmen atëherë kur ishim në Stamboll, në koncert, ishim 5 minuta para koncertit, ishim me djalin dhe ja lamë njërit nga organizatorët djalin në dorë dhe dolem në skenë. 5 veta që pristin Serkani. Vogël. Serkani që njofton të daljen tonë, neve që djali qante, nuk ishim ku ta linim, edhe kënduam neve kur në gjitëm lartë, a i e kishte vënë në gjumë djali. Bravo. Edhe është, do me thënë, një, Bravo, nuk e di, një kujtim që unë për vete nuk doja që të rritej dhe Po pak. tani është rritur. Bëri Është 3 rritur. vjeç. Mendoj që Tani mund t'ju shoqëroj, apo jo? Jo, prapë Është mendoj djali që nuk është rritur? koha që na shoqërojnë në për koncerte. Është ende herët, ende herët. Neve gjithmonë kur dalim vetëm për koncerte, nuk është se... Qa mrekullie, i vogli. Keni shpërndar një video të vogël të shkurtër, Po, të ti, të le temi për shkurtër. ditëlindje shumë e shkurtër, po le ta shfaqim për ta parë së bashku. Ka qenë dita e ditëlindjes së tij, apo jo? Po, ishte dita e ditëlindjes, i bëra një tort vogël me diell, kështu. Shemo. Edhe ai që porinte me shumë edukat, se është i disiplinuar, kështu nuk është fëmijë i qetë. Do me thënë, ne dim se çfarë mërzite dhe çfarë qetëson e të gjitha dhe mundohemi që të ruajmë qetësinë e tij në një moment kur i zgjasim tortën përpara. Ai në vend që të fikte qiriun. Po ku ka më bukur se sa kjo, fantastike, këta kujtimet e bukura, se qiri do fry gjithë jetën. Po, bra. Bukuria këtu është. Më tregoni, cila ka qenë, çfarë dhurata i bët për ditëlindje? Duke qenë se unë i bëj dhurata pothuajse për ditë, edhe nuk është se... Më shumë vetëm thjesht kemi vendosur që i hedhim një shumë, do më thënë, llogarinë bankare, çdo vit edhe kjo Sa është ajo bukur. që bëjmë. Se për dhurata nuk është se mendoj që gjithë shka ja kemi blerë deri tani. Gjithë shka, jo, Jo gjithë shka, flasim për gjatë për fëmijët. Në lodra, për moshën e ti, këto. Por dhurata më e mirë për të janë pushimet tek Gjiri Lalsit, ku ai është, më beso, shumë i lumtur, ai vetëm flet atje, vetëm knaqet me detin, do vetëm gjiro buz detit, edhe është shumë i bindur atje, vetëm ta lësh atje, dhe mendoj që kjo është dhurata më e bukur diskutime dhe më e mirë, për më e të shëndetshme. lumturia e ti, gjërat që i Absolutisht. sjellin lumturia e ti, sepse ne jetojmë në një apartament,
Gjatë gjithë vitit Dalvi nuk mund të dali, do me thënë si gjithë fëmijët e tjerë që kanë shtëpia private që mund të dalin lirshëm, se është akoma i vogël. Dhe vajtja në gjirin e lalësit ati i ka shkaktuar një lumturi të jashtëzakonshme. Sa bukur. Do me thënë, do dalini gjatë gjithë verës atje? Jo, dërë në fund korikut. Dërë në fund korikut. Do më nga fillimi qershorit, gati 2 muaj që rrinë atje, pëse që është mjaftueshëm se. Jo, i bën shumë mirë edhe mbi gjitha kontakti me natyrën, prandaj dhe ai është i lumtur pa diskutim se është duke shijuar këtë pjesë. Do ta çoni në Kopësht si vjet? Po, do ta çojmë në Kopësht, Rudina mora vesh që dhe ti gotën e gacmon në Kopësht, Po, në shtator do të filloj në një Kopësht veror tani, shkurt, por që në shtator patjetër. Patjetër është shumë i domosdoshëm, edhe jam duke u menduar akoma, unë e di që nënat nuk kënaqen ndonjëherë, por që nuk e di, do jetë edhe zgjedhja e Dalvit. Nëse ai do shkoj me qejf tek ai Kopësht, është i duri. Nëse do bëj naze apo do bëj ato, gjithmonë ka një arsye pse kundërshton fëmia. E vërtet. Mirë, unë dua të sjell tani ju kemi pasur gjithmonë në studio, ju jeni një çift shumë simpatik, publiku ju do shumë, keni fotot tuaja të postuara pafund dhe kemi përgatitur një kolazh me fotot tuaja, një kolazh shumë romantik, kështu që unë ju ftoj të gjithë juve ta ndiqni në radhë të parë, për diskutime dhe publikut. Ne ndjekim. I found a love for me. Well, darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. Sa bukur? Sa bukur, Sa u bët bashk? Sa ku u bët bashk? Tani në gusht 5 vjet. 5 vite kështu me njëri tjetrin, si dy zogj. Si tek inserti që sapo transmetuam. Romantik, i bukur, është një çift i bukur pa diskutim, çifti që kemi sot në studio. Ne kemi menduar që të realizojmë një pyetësor simpatik, një lojë më saktë, të titulluar cili nga ju të dy ose kush nga ju të dy. Ju kemi dhënë këto raketat në duar, në njërën anë shënohet unë dhe në anën tjetër është fotoja e partnerit për katës. Pra, Silva ka të Dafit, ndërkohë Dafi ka të Silvës, foton tjetër. Pyetja do t'jetë kush nga ju të dy bën çfarë, bën diçka, dhe ju do të përgjigjeni unë apo partneri, dakord? Okej. Keni parasysh që tabela, sepse është moment simpatik edhe televiziv, se mos e ngatroni, mendojeni mirë. Atëherë, fillojmë nga më të thjeshtat. Të thjeshta janë të gjitha, thjesht për fan. Kush nga ju të dy zgjohet më herët? Jemi dakord këtu. Zgjohesh herët, Silva? Po thuaj se unë fle shumë pak. Jam natyra që fle shumë pak. Silva mund të flej 4 orë në ditë. Edhe ti? Silva mund të flej 4 orë në ditë. Edhe je mjaftueshëm. Lumë si ti. Nuk fle, gjithmonë kështu kam qenë, nuk fle shumë. Të gjithë njerëzit e suksesshëm pak flenë. Po ti për vete sa fle? Unë të drejtën unë Po rregullon atë që bëri më përpara? Unë të drejtën unë se unë flej shumë vonë, kuptimin që mund të vi vonë shtëpi, nga puna jo në studio, në 5 në mëngjesit, që është varet sipas punëve që kam. Po 6 orë kam mjaftueshëm, nëse do flej. Cili nga ju të dy është më xheloz? Hajt, po them, nuk kemi. E të dy duhet përgjigjeni njëkohësisht, se secili do t'ja përgjigjen e vet. Mirë, Nuk dakord është se edhe jemi. këtu. Nuk është... Unë Dafi. njerës si jam fare xheloze. Kur është bërë Dafi xheloz për ty, me që ngritët të dy... Jo, për i kërkoj ndihmë dikujt, për shembull. Do me thënë,
një mashkulli, kur i kërkojnë ndihmë dikujt, për shembull jam të gjiri lartë si tonë. Po? Dua t'i blej një gjel djalit. Edhe marr visin telefon për shembull. Një gjel Gjel prej vërteti. Prej vërteti. Edhe marr visin, o zemër thot. Jo, nuk është xhelozi, thot për shembull, o zemër. Nuk se merr visin, më merr mua se ta gjej unë gjelin. Tu ka të drejt. Po ti ç'ke që merr visin për gjelin? Si për gjelin. Burin ton. Për gjelin. Da s'merr dhe puna me gjela. Është aty, është një djalë i fshatit, unë e përshëndes, ai më ka ndihmuar me shumë gjëra. Edhe gjithmonë, domethënë në këtë drejtim, vizje shoku jon, nuk është se jo se bëhet, jo se është për xhelozi, por do gjithmonë për sa i përket gjërave nga ana maskullore, i kërkojnë ndihmë vetëm këtij. Askujt tjetër nuk mund t'i kërkojnë ndihmë. Kjo është një shprehje dashurie, le të themi, ndryshe më shumë se xhelozi është dashuri. Buri pranë Bukur. Kalojmë tek pyetja tjetër. Kush nga ju të dy gatuan më mirë? E sigurt. Silva. Cila është pjata që gatuan më mirë Silva për ty? të gjitha. Të gjitha, po kë ke ti më të preferuarën? Varet kur bëni taf, për shembull, nga këto me patate këtë. Ta me patate, me pul të pjekur si njëre një kohë, si traditat e të djelave. Se gatuaj shumë, po kur gatuaj nuk e di sepse... Gjithë dora është edhe me intuit, nuk e di... Me dashuri, e thonë ata kompetentët. Kur gatuar me dashuri, aq më tepër për dashurinë e jetës tënde, dalin gjithmonë gatime të mira. Kemi qenë në një emision të Klani, unë e fitova. A kur keni gatuar të dy, gatoja e më mirë, tek programi i Drekës, në orën 1. Mirë, bukur. Kalojmë tek një tjetër pyetje. Kush nga ju të dy i këndon më shumë Dalvit, djalit? Silva. Po mirë, duke menduar që jeni këngëtar, menduam që mund të kishte edhe një garë me sysh. Djali tashi më shumë se sa flet, kënon. Këndon? Do bëj ai këngëtar. Silva, ideja është që i këndon më shumë sepse Silva harxhon më shumë kohë me djalin se unë, më kupton, është më shumë me djalin dhe normal. Ama edhe unë kur jam këndojmë të... Çfarë i këndon ti për shembull? Nëse jemi të dy në shtëpi, edhe Dalvi jam duke i kënduar unë dhe Dafi është në dhomë, Dalvi shkon e merr nga dora, për dore, edhe nxjerr te korridorit e vendi ku ne i këndojmë. Çfarë më këndoni të dy? Dhe neve këndojmë. Çfarë këndojmë në zemër? Atë. 1, 2, 3. Fermeri ynë ka një qen, emrin e ka Biko. Kemi kështu të ishte e titra, o. Gjithkohë. Të ja këndojmë pikor, ja këndojmë bashkë. Ja këndojmë bashkë. Po, do njerë kur është afër dhe mami ime, merr dhe mami tim, se edhe bëni bashkë. Ka shumë dëshirë që ti këndojnë. Po një nulla, ato Nina Nana, ka ndodhur ndonjëherë për ta vënë në gjumë? Jam kurioze për bashkëshorti, se di që mamat këndojnë në rregull. Jo, zakonisht nuk është në rast i rrallë që unë mund ta kem vënë gjumë Dalvin. Nuk është se, domethënë vjen në orari e marrin Silva o mami Silvës ose e marrin në vend gjumë. Po çfarë këngë ke ti më për zemër atëherë, kur je ti vetëm me të edhe i këndon? Kur jam për ta vënë gjumë nuk është se i këndoj. Se Dalvi nuk është se do zhurmë kur don me flet gjumë. Dalvi don ta vesh aty, do të qetësin, vetëm don që do të ketë prezent. Nuk mund ta lesh vetëm, don të të maj afër. Amo gjatë në për shtëpi është kjo, bingo, këto qingji vogël, oma qok qamarok, të gjitha, i dim, po më thonë këngë të fillë, i dim të gjitha për vetë. Keni rifreskuar më saktë të gjitha dhe njerë nga fillimi. Më shumë mendoj që dim këngë të fillë se këngë tona, kemi arru tona. E bukur kjo, mirë. Kush nga ju të dy ja ka kontrolluar telefonit tjetri? Ka ndodhur ndonjëherë që ti kontrolloni telefonin tjetrit? Gjithmonë. Unë e kontrolloj çdo ditë telefonin. Të Silvës? Po. Jo, se e kontrolloj për në... Do me thënë Instagramin tim e ka Dafi në telefon. Mirë, ta ketë në telefon, do shta mund tjetë një... Facebookun, gjitha, i ka të telefoni ti. Do me thënë, gjdo mesazh që më vjen mua në Instagram, Jo, ku do? vjen Dafit. Çdo mesazh që i shko Që Silvës ta vjen dini ju që i shkruan e Silvës, çdo gjë lexohet nga i shoqi. Po nuk e kam problem. Nëse... Po pse kjo zgjedhje? Nëse i vendosin të dy telefonat këtu dhe do shkruash një mesazh Silvës, do vinë të tek tek telefoni yt. Po Silva ndërkohë nuk e ka këtë opsion tek i veti. Jo, nuk e ka. Po pse keni bërë këtë zgjedhje? Jo, më shumë se është jo për çështje se ndoshta e marrin jo për xhelozi, ama është mund të jetë edhe për çështje që mund shkruajnë edhe për punë,
dhe për shumë gjëra. Dhe Silva ndoshta s'ka kohë, është me djalin, është një moment. Janë shumë arsye që unë mund ta shikoj. Më shumë është dhe për punën. Po s'ka pasur ndonjëherë ndonjë keq kuptim se nganjëherë me të shkruar edhe mund ta lexosh ndryshe dhe keq kuptohet pa dashje tjetri. Nëse një njeri, domethënë ne jena persona publik tani, kjo është. Mund shkruajnë shumë njerëz. Kjo si unë nuk du të mërzitemi pse shkruajnë. Ideja ç'a shkruajnë. Domethënë nëse unë do shkruaj, normal që si përgjigjemi. Po, kjo është e gjitha. A mos se ç'a shkruajnë nuk ka arsye, domethënë vetëm ti mund mos jesh normal që u mërzitë pse shkruaj ti. Shkruaj ti çfarë do të themi. Po në një farë mënyrë atëherë ajo është fans. Për ta shprehur ndryshe ti nuk është se kontrollon telefonin e Silvës sepse kjo është pa. Ti thjesht administron, pra Silva të ka vendosur si një administrator që i menaxhon rrjetet sociale. Mund ta themi kështu? Po lexon edhe mesazhe në Instagram. Ky është qëllimi mendon? Në WhatsApp e Viber. Unë do njerë nuk jam dhe aq e mirë me telefonin, them, shikoj njerë, nuk është se kam problem, unë nuk buaj nga kjo gjë. Bukur. Mirë, kalojmë tek tjetra. Në fakt ka lidhje me ushqimin sepse pyetëm përgatimin pak më herët, po cili nga ju të dy pëlqen të haj ushqim? Ka marrëdhënie të mirë me ushqimin? I pëlqen shumë ushqimi? Si të dy jemi. Të dy, e kjo ishte bukur. Të dy. Më tregoni pak. Çfarë të tregojmë? Të tregoj që unë me zi e mbaj gojën mbyllur. Të pëlqen ushqimi. Që po vrap tani, bëj vrap me dalvin tani buzdetit, që po mbaj trupi në formë, por ushqimi është i domosdoshëm. E rëndësishme është sasia. Po, sigurisht. Nëse ke neps për diçka, se njeta aqë. Unë arse ne jemi dhe dy kemi shumë neps. Dhe kur na pëlqen një gjë. Çfarë hani më shumë, ëmbëlsira, të kripurat? Kripurat. Të kripurat, aty jemi më shumë. Aty jemi te brumrat më shumë. Përgjithsisht i ham të gjitha. Nuk kemi naze në ushqim, jo, nuk kemi naze në ushqim. Jemi pa naze. Po. Dalvi, si është Dalvi me ushqimin? Dalvi si fëmijë, që është mirë është, e kemi mësuar që t'i hajde ai pa naze gjërat, e ushqim akoma nuk ha vetë. Në me thënë, do një mollë, ha vetë, në një bukë, shu që... Por që menaxhohet më mirë duke ushqyer, jemi të sigurt që aty do ta mbaroj pjatën. Ju duhet ta lini më të pavarur, këtë ta jap këshill nga ana ime, duhet ta lini më të pavarur. Është në moshën që duhet të po është edhe me natyrë. Është edhe me natyrë, Udina, ati po nuk e ushqeve, ai nuk ka. Jo, ai thjesht vjen aty, merr për dorë, kap ketasi, domethënë bën këto. Jo se po, nëse merr diçka e han bukën, ama për këto luge, këto gjërat, jo, vetëm thotë merr, hajde shpejt. Po do t'ju ketë aty, kam përshtypjen që ndoshta është një arsye për t'ju pasur afër edhe ju kërkon t'ju ketë aty. Më tepër se sa thjesht. Është e vërtet, ai qan, kur iki unë. Është i lidhur me ty shumë. Është vetëm njeri që qan për mua, ai nuk e di unë, ai më fal aq shumë dashuri. Ai më përqafon mua, më pudhë, shumë i dashur, shumë i mirë, nuk e di, është gjithë bota për mua, është shumë... Do me thëmë, mjafton që t'jem unë pranë edhe ai është shumë i qetë, luan me lodra, nuk të bezdi, se kështu mjafton t'jem pranë ti, ka nevoja i për prezencë, e shikoj këtë gjë dhe prandaj mundohem që të ri sa më shumë e të. Bukur, është marrëdhënie shumë e fortë, thonë mes nënës edhe djalit, siç është e kundërta nganjëherë. Shumë, shumë e fortë, shumë. Me Silvën është shumë më i lidhur. Shumë i lidhur se sa me ty. Mirë, kalojmë tek pyetja e radhës, e cila nuk është se na largon shumë nga mrekullia juaj nga Dalvi. Cili nga ju të dy dëshiron më tepër një fëmijë të dytë? E keni diskutuar këtë temë me njëri tjetrin? Dafi! Na tregoni pak. Tani, puna është se ti e di vetë dhe gjithë e din që sot është të rrisësh një fëmijë nuk është vetëm çështja që ti plotësosh kushtet ekonomike. Sigurisht. Ama du t'jesh prezent shumë te fëmia. Puna është se ne kemi punën të tillë që ne u thojmë shumë. Dhe është një sakrificë, po jo vetëm ne, po edhe djali jon që është pa ne. Edhe kur mendoj që për një fëmijë të dytë duke filluar dhe një herë një shtatzanin 9 muaj, pastaj lindja, domethënë do jetë dhe për Silvën një mbyllje prap 2-3 vjeçare, më kupton, edhe kjo na ka stepur më shumë, ama tjetë për mua, ta dhe në drejtë. Jo, tjetë edhe për mua dëshira më e madhe. Dëshira është, por të jetë shtëpia plot. Dhe e tha shumë bukur Dafi, nuk është se vuan njeri sot
për të ngrënë, se Sigurisht. një kore buk ta japin të gjithë, Se nuk por është- është prezenca jo Okej, tani ta marrëdhënia linin, ta që- lem. Fëmia i do prindrit t'i ketë dhe prezencë. Ja lem mami Dafit, ja lem mami Jo, tim. po sa do t'i majnë ato, duhet jeni Është e juve pas prezent. vëndësueshme. Ashtu është prindrit Prezenca e gjithmonë, po, po. prindit është e pas vëndësueshme. Ne kemi punën të tillë që e kemi shumë të vështirë, sepse detyrohemi, jo vetëm rrugët që nuk janë të thjeshta, se nuk janë për qef, janë punë, por edhe djali jonë që rritet pa ne, kalon momente pa ne, është e vështirë për të dy. Kjo është një... Kështu që thjesht, po e shtyni si plan, po Dafi do me thënë, e shprej më tepër këtë Po, dëshirë. edhe unë e kam shumë, edhe unë dua shumë që të është kemi një diçka fëmijë që- tjetër, është Tashi- bekim fëmija. Po pse ngritët të dy atër të njëjtë, pse da të dy të njëjtë përgjigje për Dafin? Kush dëshiron më shumë se ti, dhe unë të them të drejtën, më shumë e ka shprehur Dafi. Këtë pra, Po, këtë dhe. më shumë e ka shprehur si dëshirë. Që kemi diskutuar, domethënë që E qartë. Po domethënë, pastaj e mira vrapin është- nga gjiri Lalsi dhe bën Silva Rudina. Nuk e bën Dafi, kur është nga njerë, domethënë e mira është si çto nga njerë është t'i bësh rjesht, pa shpejt e pastaj e merr veten. Amo shpejt. mund ta bësh dhe një pas 5 vitesh dhe duket sikur e fillova nga fillimi, E, pas para. 5 vitesh. Të gjitha variantet vlejnë, apo jo? Kur ta Me ketë kismet, shkuar ajo sot? është, Kur ato t'jetë janë gjëra momenti i që vet. Kur t'jetë moment. janë dorën e Zotit madh, kështu e kemi lënë. Po Si ta sjellim. keni ko pa Zotin diskutim Varpo. për para puna, pastaj gjithashtu është një moment që jeni edhe një moment rëndësishëm të karrierës, apo jo? Kjo është. Keni pasur shumë impenjime, shumë projekte. Unë të shikoj në për Instagram, ju shikoj gjithkohës, në për koncerte të ftuar gjithandej. Kështu që është vërtet një jetë shumë intensive. Në momentin që do e fillosh një, domethënë, të mendosh për një fëmijë të dytë dhe do pauzosh, është sken, nuk domethënë se s'mund Dafi dalësh. diplomohet këtë vit për shkenca politike tek Duart Universiteti Roka- Evropian. Roka Duart Rokasi. Falenderoj me gjithë zemër. Bravo. Po, 3 vjet ka studiuar aty, ka shkuar në shkollë rregullisht edhe Të kështu që lumt. Po, I mbyllet të gjitha provime? kam dhënë me datën 9. Çfarë provimi ke? Kam provimin e temën e diplomës. Temën e diplomës Edhe shumë përfundon. Bravo, përfundon. bravo, urime. Suksese në provimin e fundit edhe urime për fakultetin e përfunduar. Mirë, po? Kishim mbaruar gjimnazin dhe nga që u morëm me muzikë, e lam muzikën çik atë shkollën pas dore dhe fillova, po mendoj që më mirë vonë se kur. Absolutisht, Shkolla kjo është shumë e rëndësishme. diçka Edhe vjen një domethënë. mesazh shumë i bukur, besojmë, për gjithë ata Për që gjithë, kush e ka ndoshta e kanë ende, Ja, se kanë sugjeroj. bërë shkollën e lartë, po që duan kanë Po. dëshirë dhe se marrin Më dot mirë hapin. vonë se kur, sepse shkolla nuk len kur në baltë për çdo gjë në jetë. Absolutisht. Vera si do t'jetë vera juaj përpara, si e keni planifikuar? Domethënë, si është kalendari juaj më saktë? po Vera? fillojmë, unë jam përgjithsisht në dasma, por edhe në koncerte, në gëzime familjare dhe më bëhet qefi që njerëzit më kanë zgjedhur të jem pjesë e gëzimit të tyre, edhe kështu që do t'jetë intensive, shumë intensive, sidomos për mua. Shumë ngarkesë. Tani është Pa, ma ke një mbështetje shumë të madhe, si që është Dafi, apo jo, gjithmonë, që ta letëson të gjithën këtë. Me Dafi bën bisedat, Dafi mbyll datat, Dafi më çon, atje Dafi më shoqëra, merr, kjo është Dafi ndihmë e mendon madhe. për çdo gjë për mua, më rregullon mikrofonin, bizeton se herë e njoh orkestrën, herë nuk e njoh se varet nga mundësitë ekonomike të atyre njerëzve që më marrin. Edhe çdo gjë, unë vetëm këndoj. Kjo është mbështetje shumë e madhe, ti letëson gjërat, apo jo? Shumë, mi ka lehtësuar jashtëzakonisht. Shumë. Bukur, unë u knaqa shumë sot me këtë bisedën tuaj, shumë Jashtë natyrale, sikur ishim jashtë, Se me duket smiq sikur- si gjithmonë, se duket po sikur edhe të me bëj smiq lajka, jemi po dhe atyre ti e që di na që unë njohin. nuk bëj lajka, po jam kënaqur dhe unë pa fund. Falenderoj edhe unë, me ju të dy si gjithmonë kur ju kam në studio. Rudi, doja të thoja edhe Po. diçka. Unë së shpejti do të nxjerr një kolazh dasme me këngë Sa më të bukur. bukura të dasmave të jugut, me këngëtaren e madhe Irini Qiriako. E përshëndes se e di që po më ndjek tani. Bukur. E them ekskluzivisht tut e ty. Super lajm. Neve jemi duke punuar, duke mbyllur kolazhin te Edmond Xulali mjeshtrion, edhe do të dali së shpejti. Fantastike. Kur do t'jetë në gjatë verës, apo? Po, tani gjatë në verës, verë. besoj brenda korikut do të realizohet. Fantastike, që nga një lajm, kështu që sezonin tjetër unë do t'ju kemi Irinin këtu në studio, më duket të Do ta dyja hedhim ballen këtu, të treja. Të treja. jo të treja, jo, edhe publiku. Edhe publiku, Edhe zonë dhe
Ju falenderoj shumë që ishit këtu, Knaqa, vërtet, ju uroj një verë të bukur, do t'jetë e lodhshme, po u shpërblefshit pa diskutime shumë kënaqësi edhe siç kur e bën një punë me pasion jam e sigurt që kënaqësia është shumë e madhe. Edhe pse lodhesh e shijon të gjithën. Faleminderit shumë edhe ma puthi djalin. Faleminderit. Ti vajzën. Faleminderit shumë. Kemi publicitet, takomi pas pak.